Edhe ai tu folë për mu e tu thonë bravo, kështu do të me konë femna, shot e Galica. Edhe ai nuk e ka ditë për grunë e vetë që ka viktim. Ja kanë fillu me përkrah shumë. A ka dikush që i ka dalë në krah motrës, nonës, grus, prej që ke dalë ti, e ka ndru menjen? A ke mri me ja ndru menjen dikujt? Po, është një rast që ka ndodhë në Renicë, edhe gjatë intervistës teme kur në 2018, tash i kanë qenë ato bashkëshorti, edhe ai tu folë për mu e tu thonë bravo, kështu do të me konë femna, shot e Galica, edhe ai nuk e ka ditë për grunë e vetë që ka viktim. Edhe gruja ka hi mrena, ka dalë jashtë, të kuteliona dhe i ka ullë ato, edhe ka thonë që ku ki shot e Galicën. Edhe ai ato ja kanë fillu me përkrah shumë, edhe me kuptu pse që ka vujt aja si ka vujt prapa perdes që 25 vjetë. Që e gru para se me dalë te, a ka apliku për statusin të mbijetuarës për dhunë seksuale? Aja ka qenë në qendër, në Drenas, por nuk e di për status, nuk e di a ka apliku në qatë kohë.